Miq dhe mikesha të pjesës 3, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë bisedë me formatin podcast. Jam i nderuar sot të kem për herë të parë në këtë tryezë një trajner të kombëtares shqiptare të futbollit, është profesori Neptun Bajko, me një karrierë të madhe në futboll, por edhe me një rrugëtim të gjatë në jetë që shpresoj të na i tregoj sot detaj pas detaj, kohë pas kohë. Shumë i nderuar profesor që jeni për krah me jeni në këtë bisedë sot. Faleminderit. Faleminderit juve. Tashi e kalove një etapë që jam bërë trajneri i kombëtares, kam qenë i Partizanit. Dhe aty kam gjithë burimet. Do kalëm edhe do ndalëm gjatë edhe të ajo pjesë e Partizanit. Profesor, tute pjesë e tretë në nisim nga fillimi, nga origjina. Si e nisët ju me futbolin? Kush është ju drejt lojës bukur? Drejt lojës bukur nuk ka shtyrë asë njeri, po si zakonisht fëmija e zjedh një gjithë që në sa është 3-4 vjeç, në qa anë e do maj topin, kërcimin, mandat tjera. Si zakonisht, duke luajtur në fushat e vogle që kishim Lëndina, çdo fëmijë e pëlqente futbollin dhe donte të bëhesh e futbollist, pavarësisht se ku ishte në Tiranë, Tepelen, Saran, Korçë, apo çdo vend. Të gjithë kanë një dëshirë, kanë një ëndër, kanë një pasion, që është futbolli. Profesor, 8 gusht 1928 është ditëlindja? Jo. Jo, nuk është 8 gushti? Gjithmonë më kam bërë gabim. Ditëlindje kam pas 2 javë përpara, 12 mars 1926. Dikush në Amerika një herë ka bërë një urim në gusht dhe ngeli ajo, çuditërisht ka ngeli ajo. Atëherë komplet gabim. I lindur në Saran, por më origjin nga Borshi dhe i rritur në Tepelen. Kjo është sakt, besoj. Shumë sakt. Profesor, si ishte konteksti i rritjes për një fëmijë të fundit viteve 40 edhe vitet 50, lojrat, formimi, shokët, mund të nga tregoni pak? U maj mënd vetëm dy aspekte. Kur kam qenë rreth 2 vjeç e gjys, 3 vjeç, isha në shëtitje të bregu në Saran, aty ishin disa shkallë që dilshe direkt e të deti. Dhe në kohë që ne përbëshim shëtitje, një top i hedhë, a i zbritur diku në ato rrugicat e Saranës, për shkonte drejt detit. Dhe unë instiktivisht vrapova, topi, të është e deti, dhe ndoshta ajo ka qenë sinjali parë. Përso? E dyta ka qenë Tepelena. Pse e vlesoj Tepelen në formimin tim si lojtar, si jo lojtar, po si një i ri që e pëlqen futbollin. Tepelena kishte kushte shumë të mira në aspektin që ishte një vend i lirë komplet, pra nuk ishte shumë lëvizje, kishte fusha, kishte një relief të tillë që të detironte si fëmijë që të afsoheshin në shkallësi dhe zhdevetësi, sepse këtu kishte malin, këtu kishte kodrinet vogla, aty poshtë ishte vjosa, dhe gjithë këto shenja që kalaja, sidomos kalaja i pashtë e Pelenës, që ne zhvillonim lojra, lufta, si çdo lagje në Shqipëri që kam bërë, mbi disë dy skuadra bëshin dhe luftën, me gure, me imitim, shpatash, tjera. Të me thënë, në këtë aspekt, e du t'a lidhë tu, që në këtë aspekt, Tepelena shërbeu të rritja e cilësive motorike, si për shëmull, zërvesi, shkallësi, shpejtësi, të cilat janë përbërës të rëndësishëm për ecurin të një fëmije për të rritur për të bërë futbollist. Po, besoj, janë injektuar edhe strategjitë e grupit, profe, që ju mundi keni përdorë në vazhdim për të mundur Tiranën, derbi, ose për të fituar ndeshje me kombëtaren. Për te humorit, po prindrit, profe, si ju trajtoni, sa rëndësishëm ishte shkollimi juaj për ta, kur nisi ai dualizmi librat sportit? Të gjitha fenomenet ka ndodhë në Tepelen, sepse ishte një fush me gurishte, që ne luanim. Po një rëzim aty ishte i tmerrshëm, sepse gjakoseshën me njerë në gjunjet,
Nga këmët, nga duart, një qik të rëzohë që dilë të gjako për njerë, dhe kur mas një loje që bënë me njëri tjetë Dinamo Partizani, se këshu ndashim atërë, Dinamo Partizani, shkoj në shpi, gjithë gjakë, gjithë shu, nëna më merë mua me vrapë, më qonë të kë banja dhe më fshinë këmët që mos më shikon të babaj. Do t'i që në atë kohë hynë babaj aty dhe, në qakaj, në, i qiqi ta shumë ja u rëdzot, ku rëdzove mërë ta, mos të shofë më të lush futbol, mërë e vesh. Unë në tërë e bushtu më të e për dëshira për të lujtë futbol. Profesor, kur u vendosë ardhja në Tiranë dhe regjistrimin në shkollën u shtarake së Skënderbej? Si, ja, unë isha, po, isha me familje ishin Durrës në atë kohë, babaj u transferua, si që ishin atë e që bëshin transferin të shpejta, ishim Durrës, dhe mosha ime atër ishe 13 vjeç e pak, dhe, duke parë që unë isha një djalë i lëvizshëm, nuk kisha disiplinë në shtëpi për oraret dhe për këto tjera, sepse më rëmbente loja dhe nuk dija, kur filloja me lujt, nuk dija të ndaloja. Atëre, babat i këshillon një shokë, thotë, ore, thotë, qoj e djalin shkollës në besë aty, do bëhet usta. Është një shkollë organizuar, është një shkollë që të edukon, është një shkollë që i shërben këtyre tipave që janë të shu televizion, mos bëjnë e të pa bërë të në durës, qoj e aty se... Do futën drejtë. Do futën jo, drejtë. Aty do disiplinohet dhe do bëhet usta. Profesor, më mbrava, ju bëhet pedagoge dhe keni studiuar shumë gjatë jetës suaj, qoftë në sport, qoftë edhe në pikpamjet tjera të marrjes dijes, njohurisë. Si ishte edukimi sportiv, metodika e punës, mënyra e punimit me tërit, spikatja e talenteve në atë shkollë? Ishte jashtëzakonshme. Ishte një shkollë që shërbente në gjitha aspektet e jetës, të përgatiste dhe të mësonte se si duhet përballosh vështirësit e jetës edhe si duhet i ka përcesh ato. Pra ishte një shkollë, jo vetëm me disiplinë, po ishte një shkollë që t'i hapte, të krijonte të hapsira për t'u marë, qoftë me mësimet, sepse kishte orar studimi, për t'u marë me sportin, kush e kishte qef me loret të ndryshme, dhe për të edukuar, e para aty ishte edukimi i vlerave të mirëfirta të shoqërisë tonë, pra. Plus që aty ndjeje kolektivitetin, dashurinë për shokun, për familjen, për gjithë, sepse të ndikonte në çdo aspekt që ti të kishe parasysh këto gjëra, se në qofë se thyje një gjë dhe thritë shprindin në shkollë për të komunikuar që shiko se djali, ishte gjë shumë e rëndë në atë kohë. Si ishte, profesor, tridhesh e larg familjes në moshë të re, e përballueshme, cilat kanë qenë vështirësitë më të mëdha për Neptun Bajkon e asaj kohe, një të rinj? Unë vështirësitë më të mëdha e kam ndjerë një muaj, ose dy muaj në shkollën Skënderbej, kur fillova. Në më dhënë që në momentin e parë që në që veshën, në qetën, në hoqin rrobat civile, në veshën ato të Skënderbejzit, aty jam rëzit një zakonishëm. Dhe mendova që për mua s'kam liri. Mas një muaj e gjysëm, vetëm hapsira që të krijonte kushtet që ti të luaj, çdo lloj sporti, të njiheshin me shok që kishin ardhur nga të gjitha rrethet e Shqipërisë, të shikoje që bisedat, takimet, qëndrimi në studim me orë të tëra, sjellja e komandantëve, dhe kur mendoje që ishte gjithë kjo armat që të shërbente ty, që të përgatitesh dhe dilëshe një Skënderbejkas i mirë, më vonë një oficer i mirë për të shërbyer atë dhe, të gjitha këto forcoheshin ditë për ditë, ato nuk bëheshin me një muaj, me dy muaj, po ditë për ditë, dhe sa të rënjoseshin në mendjen tënde, në mendjen tënde, që në këtë shkollë, ky është drejtimi, dhe kushdo që të përfitoj dhe të eci, duhet të eci në këtë rrugë. E dyta që ishte krijimi i shoqërisë, krijimi i ndjenjës vllazërore, solidaritetit. E treta ishte që sjellja mësuesve
dhe oficerëve komandues ishte jashtëzakonisht e kulturuar. Pavarësisht se ishte profesionale dhe ushtarake, po ishte shumë e kulturuar. Do më thënë, asnjëherë, në raste shumë të ralla, nuk cënoheshe në dinjitet, ose të ndjesha të frustrimi që t'jep një shkollë mbyllur ushtarake. Profesor, po drejtimi drejt futbollit, kur e morët, si ratë në sytë ati klubit që vishet me t'kuqe, dhe kush e pikasi talentin tuaj në futboll? Shkolla Skënderbeu dhe Refik Resmia. Për parë se të arritë Refik Resmia, mësus të mi të parë, trajner, ata ishin mësus, pavarësisht se sa kulturë dhe shkollë kishin për, për ishin me tërmën mësus të parë, sepse kishin një përvojt i jashtëzakonshme. Dhe trajnerët e mi të parë kanë qenë Fadil Vogli, Slave Lambi, Simon Deda, dhe në fund ishte Refik Resmia, ai që më hapi pastaj të gjithë dyet e të ardhmes time të Partizani. Si shkua drejt ekipit parë të Partizanit, edhe kur ndodhi kjo shkëndija, le të themi, mes një djalit të ri Neptun Bajkos edhe një emrit njohur të futbollit tonë Refik Resmias, golçënuesi historik i kampionatit edhe rekordmen fuqi i numrit golave të shënuar për një sezon? Ekipi i trive të Partizanit ishte i përbërë shumicë, sepse pastaj edhe u bashkua me nxënës civil që vishin në shkollat, po që ishin në kuadrën e Partizanit në Skënderbegas. Dhe kur zhvilloheshin ndeshjet në shkollën Skënderbeu, vishin dhe autoritetet larta të Ministrisë Mbrojtjes për të parë, domethënë sepse ekipi i trive kishte filluar të jepte rezultate të mira dhe ndiqish jashtëzakonisht shumë, jo vetëm na brenda shkollës që ishin Skënderbegësit, por edhe në jashtë. Ditën e tjerë u lejohet të hyjnë edhe civilat në shkollën Skënderbeu të rreth fushës dhe shikonin ndeshjet. Gjallë të kurështje. Shumë. Pra, aty fillova unë të bëhem, dhënë, si me thëmë, pjestar i rjetit të Partizanit, dhënë, dhe ekipet të Partizanit, dhënë, të ishin të rrit, para të rrit, edhe moshat të ndryshme. Aty rash në sy, dhe në një takim që si gjithmonë e rivalet toni kishim Dinamo dhe 17 nëndorin e atërshëm, ose Tiranë e soqme, dhe në këto ndeshje interesimi ishte jashtëzakonshëm. Në një ndeshje tillë me Tiranën, më pa e ditur gjë, kisha dhe Refiku, që ishte në fund karrierës futbolistike dhe mendoheshe që të merresh me përzgjedhjen e talentit, profesionin e trajnerit dhe të merrte edhe ekipin e trive si që mori më vonë. Dhe në pushim, kur po futeshim për pushim, më thot një nga shokët e mi të skuadrës që ishte rezervë, ore, ka ardhë Refik Resmia dhe ka thënë fjalë mira për ty. Unë që atë moment ngela dhe thash, Refiku, Refik Resmia më ka pëlqyer. Pjesën e dytë, unë kam lujtë kotë më kotë. E djetë presionin. Nuk kishan të rezi dhe bësha gjera, na që desha të bësha gjera të bukra, bësha gjera të tepruara. Por ajo ka qenë shënjesa e parë, domethënë që edhe domethënë prezantimi qoftë edhe pa u parë me Refik Resmin, i cili më vonë u bë trajneri im të ekipit të rive, u bë trajner i Partizanit të madh dhe unë brenda në të, dhe ecuria dhe ajo, si më thënë, e përbashka e imja me Refikut, ishte që e deshim shumë njëri tjetrin, e respektonim shumë dhe në fund unë jash përbleva qoftë profesor Refikut, që kam një kishe një admirim të jashtëzakonshëm dhe kam një respekt ashtu të jashtëzakonshëm. Kur mora ekipin e parë të Partizanit, e futa në stafin tim profesor Refikun dhe profesor Xhep Spahin, dy nga kolosat e trajnimit të Partizanit, njerëz që punonin dhe sakrifikonin me i pasion të jashtëzakonshëm. Shumë të aftë profesionalisht, sidomos profesor Xhepi, që ishte një
në drejtimin e Tanjerit dhe të ekipit, ishte një personalitet. Pastaj erdhën kushtet që ekipi Partizanit të përfaqësoi me dinjitet mas një viti i parë ka qenë jo shumë i mirë për mua. Si lutar në ekipin e parë, apo jemi ende të moshat? Jo, të ekipi Partizan, si lojtar. Do më thënë, dhe prezentimi im është bërë me minutat të logaritë, do më thënë, edhe duke më ruajtur, por edhe duke më thënë, aqë ko, sa më duhe shumë për të prezentua. Ju kujtohet desha parë farë? Desha parë farë, më kujtohet, këna lytur kunder Besës Kavajës, dhe masi jam futu ka qenë një mbrojtës, ja se arrova e emri, një mbrojtës, gjoci, po, gjoci, një mbrojtës i gjatë, i rënd pak, po shumë i fuqishëm, dhe unë isha i imët, po i shpejt dhe teknik, dhe 2-3 veprimit që i bëra, a i ngelli mrapa, dhe më shikon të kështu, dhe më thënë që nga dhe gjithë stadiumit u bërit. Kjo ishte, domthonë, fillimi i karrierës sportive si lojtar të Partizanit. Profesor, më 2 tetor të vitit 1968 thuhet se kanë qenë tifozë të Juventusit, cilët bënin tifozlik për Partizanin që luante kundër Torinos në qytet. Po, do të na kujtosh? Po, do të na kujtoni pak atë atë pasdite atje në Itali. Ne shkuam në mbritëm vonë në Torino sepse na Roma në Torino e kena bën me tren. Dhe udhëtimi ka zgjatë rreth 10-12 orë më duket. Dhe kur zbritëm sistemuam në hotel, pam që shtypi, se zakonisht dishin gazetën në darkë, shtypi do në një kështë e bëje honë ekipit tonë dhe ndeshja pritesh me shumë interesim. Kujtoj stërvirjen e të nesmes me drita, që neve për mua ishte herë e parë dhe për shumë të tjerë Torres Shirakun, Luke Shaqini, nuk ishim lujt në jërë me drita. Që luanit me drita. Po stërvit ishim me drita. Edhe stërvit. Dhe do luanim në stadion me drita ndarë. Dhe presore Figu në amblodhe aty që në të fushët dhe ta, qikoni, do stërvitemi vetëm 80 minuta, se nesër kemi ndeshjen. Dua disiplin, vëmëndje, të bëjmë të gjitha ato që na kërkoj e ilë. Aty ishte mbushu me televizor, me reporter, me gazetar, fotograf. Unë s'kisha pa në jërë aqë shumë interes mediatik. Aqë shumë blice. Blice të që vishin vërtal, na mërshin se cilin a një u quditëshim në edhe. Dhe ne që e fryëshim dhe bëshim lëvizet të tepruara, demonstronim teknik të lartë. Dhe qka e pazakon dhe? Pazakon. Dhe përfundimi ishte që, jo vetëm që nuk zhvillua 80 minuta stërvitja, po shkojnë 120 minuta stërvitja. Sepse ne i thoshim, profesor, na shtylla 10 minuta. Fusha ishe shumë e mirë. Kërë një stërvitër ju, profe? Cilën fushën stërvitore të Torinus? Nuk e majmë mëndë, se në qënë jo ishte i fushë jashtë stadium. Ishte i blendin shumë e bukur, sa majmë mëndë të ashti, e rëthuar dhe me pyllë dhe aty. Ledzova pak formacionën e Torinus, profe. Portido Vieri, në surmi ishte Nestor Kombin, lëtarë shumë një orë, që ka fitu dhe Interkontinentale, në trajnerë Edmondo Fabri, që ka drejtuar Italinë, që dira, do me dhe. Po. Ku që shënoj golin e Partizanit kundur Torinus, profesor? Kundur Torinus, tu e shënoj Luke Shaqiri, kurse në Torinus e shënova unë. Si ndodhi? Të shi këto janë... Aksionin. Aksionin e golit, po. Aksion e majmëndë, sepse ishte një krosimi bërë në Torres Shiraku, i cili u fut duke zëvëndësuar Panajoti. U fut Torres Shiraku. Sepse Panajoti lujti 20-25 minutët e para shumir dhe pastaj ndikimi psikologjik ati rasit e ndoqi dhe atje. Të humbur në ndeshën e përparë. E ndoqi dhe atje.
Dhe Refiku e bëri zëvendësim duke futur Torezin në vend të, po të futësh Torez Çiragu në vend të Panajotit. E vetmja vlerë ishte që Torezi ishte një lojtar mesfushor i jashtëzakonshëm, punëtor, shumë i zgjuar. Pra Refiku mendoi që do heq një sulmues, po kam dy, kam edhe Luke Shaqiri dhe Neptun Vajkun, po do përfërcoj mes në fushës. Vjen kërsimi, bëhet kërsimi na Torezi, shkon drejt Vjerit, në Vjeri ishte portieri, po. Edhe ai e grushton dhe topi takon në shtyllë dhe kthehet mbrapa. Në atë kohë unë isha te 16 duke parë, ne ishim duke parë gjithë kështu. Dhe shofun që po vitë topin, një vrapova, duke ju shmangur të mbrojzve, edhe gjujta me kopë, duke parë gjithë më të tërkëndëshin, dhe topi aty e shkoj. Aty e shkoj, vizionin. Gol di pa parë, po unë kam vrapuar, na porta, dhe të porta, që takova portierin Mikel Jagu, duke unë që në qafë. Më tha, po pritë o pritë se 3-1 jemi, tha, jemi të eliminuar, po së bëzo ka i qukë. Aty e lakë. Profesor, mund këtë qenë edhe një shenjë këj goli në Itali që më vonë do të trajnoheshit në Coverciano, e prisnit për shumë që do të rikëtheshit në Itali edhe njërë tjetër në atë sistem që ishte sistemi mbytur edhe nuk ishte televizia lirë si sot, si për studiuar, si për të punuar, si për nuk e di të rritur pa, profesionalisht. Unë kam qenë jo tifoz, për adhurus i futbolit brazilian, kur isha i vogël edhe gjatë karierës time sportive. Dhe bile e gjithë shok dhe mijët e mi i kisha tifoz të çmendur të Italis, kurse unë isha gjithmonë kundra italian, sepse mendoja që futboll i mirë është po shumë mbrojtës. Pak frikacak ndoshta. Jo, shumë mbrojtës, domethënë, e mendosha kështu, ndosha spektakl, ndosha triblimin, ndosha ato hapjet e lojës në një krahët e tjetrit, veprimet individuale, shkatësia, zhdëvetësia. Toj futbolistët italian nuk i kishin, por nuk i realizonin dot në takime të mëdha ndërkombëtare. Dhe nuk e pëlqej futbolli italian, me thënë drejtën. Dhe shansi dhe fati desh që unë të shkoj të studioj pikërisht për futbollin në Itali, shkolla trajnerëve aty, po. Kovërçano, një nga shkollat më të mira. Profesor, ju kur nisët me ndoni si trajner? Keni pasur një dëmtim si lojtar që ndoshta ju ndërpreu karrierën më shpejt se që me ndoni? Kur nisët më pas logjikoni si trajner ose nuk e di? Asnjëherë. Asnjëherë. S'kam menduar asnjëherë. Mas dëmtimit, e vetmja gjë që i dhash rëndësi ishte studimi. Pra të krya shkollën e lartë në universitetin, të mbaroja një degë të caktuar dhe të vazhdoja jetën. Por gjatë saj kohë, për t'i dhënë përparësi edhe asaj që unë ishe i lënduar në lëndje e futbolit. Jo i lënduar, po, do më dhënë, nuk ka gjë më, do më dhënë, që të themë unë që të shkatron në mendimi dhe në nevet, ku lënë një gjë të tilë si që është futbolit. Ta duash ajtë shumë, sakrifikosh, dhe vjen një moment që një i dëmtim që duket i lehtë dhe i kalushëm, ti bësh i pahaft për të luajtur. Kështu që si ndodhi që u afruat me trajnimin? Kurën e trajnimit lëkut, do më thënë, jo vetëm që se kisha mendu në jërë, po asë nuk më shkonde në përmënd që t'i vija një profesionit të tjilë. Gjithë puna ka qenë që unë nuk mora me artikuj sportiv në gazetën Sporti Popullor dhe shkruaj aty vazhdimisht. Plus që edhe në televizorin shqiptar më mori latë grillo 2-3 herë për të bërë komente për bërë dhe publiku ngeli i knaqë dhe thanë që do më dhënë këtë djalë po jem gjëra që ne nuk i kuptojmë do të në fushë u futë që edhe na probleme taktike ose edhe që nuk ishin aplikuar më njërë komunikimin tonë sportiv. Jo, edhe kështu që rash në sy. Ajo që më bëri trajneri ishte një rasti e tillë që kur filloha punë si redaktor në Ministrinë e Mbrojtjes, për rregulloret edhe për ato manuale që dilte
Që botohet që në të kohë, po. Unë bëj një shkrim të Gazeta Luftëtare, që ishte e Ministrisë Mbrojtjes, dhe kritikoj lojën e Partizanit dhe indirekt dhe trajneri Loro Bëriqi. Pas keni guxuar pak, profesor? Ishin kritika, do me thënë, nuk ishin në sensin që nuk ishte vera profesor Loro, se Loro si trajneri nuk arrijet, po kisha kritika për mënyrën e lojës Partizanit, që nuk e pëlqeja unë, por nuk e pëlqente edhe gati 90% e tifozëve Partizanit, sepse ishte një futbol pak si shablon, ku nisë shtopi gjatë drejt Agim na Berisha, drejt Agim Muratit, nuk ishte kombinacione, që edhe një lojë të rjeshme, spektakulare, për lojë më tepër e forces dhe këtyre veprime të shpejta. Kush e lexoi këtë artikull? Këtë artikull e lexoi gjithë Ministri i Mbrojtjes dhe ndërmjet tyre edhe shefi shtabit që ishte në atë kohë zëvendësminist, Malic Sadushi. Kur erdhi momenti që ekipi Partizanit që e drejtonte në atë kohë Bert Jashari, një futbollist i talentuar dhe jashtëzakonshëm. Sulmuesi, po. Po. Ardhja e ekipit dhe afrimin të shkollës Skënderbej, për të vazhduar aty, jo të rinjte në për fusha dhe aviacionet dhe fusha dhe shkollë e partisë, po të stabilizohesh në shkollën së në vej, Bert Jashari dha dorë heqjen dhe tha unë nuk, dhe ekipi ngeli në atë moment pa trajner. Edhe të të Virgjil Jangu, vlaj i Mikel Jangut, edhe i sportist, po jo i kalibrit të Mikeli dhe Gim Jangut, shkon dhe thot, orë që është këj, i thot, Maliqi, orë që është këj Neptun Bajo, që na doli këj të kritikoj të Lorën, e kemi këtu, si kemi këtu, qa është duj, redaktore dhe mërë dhe me. Nesë të filloj trajneri të rive të Partizanit, e ta provoj i erë, se si është trajneri lërë. Këshu e burë në t'ju lajmë? Këshu e burë, a i të zbri qka, më tha mu, hajde urime, më tha Gjini, urime trajneri Partizanit, të rime. Qa thot ti me, ne bëm mua bet, nuk është se shfaqja në i dëshirë, se por e nese shko paraqitu në shkollë, më tha mu, dhe merë drejtimin e ekipi, dhe këshu filloj karriera. Cilën morët Nimës, o profesor? Nimës? Ka morët Nimës? Kishë një shokë shumë të mirë, shumë të dashur, shumë të ndërgjeshën dhe i sinqertë që ishte Gjergj Thaka, që punonte si mësues fizikutur në shkollën Skënderbej. Pra edhe aty u krijoi ajo baza që ishte Gjergj Thaka dhe Ilias Dingu, ishin profesorat fizikulturës, dhe në këtë aspekt unë i vajta aty dhe do t'i zgjidhë se zbën se ishin shokë dhe me zi pranuar me të ndrejtë. Qëfar moshë ishin atë kohë, profesor, kur morët drejtimin e Partizanit të rinjve? Nuk e di si të logaritë se... Tek 30-at apo? Jo, ne kam qenë... Prita shi, hajtë të logaritë se... 20... edhe 20 e tjera, 20... Rëtë 20... 20 vjeqë. Profesor, jemi shumë kureshtarë, do më thënë, sepse edhe si tifoz, po edhe si ta pasionuar pas informacioni sportiv, si ishte të trajnohesh në Koverçanon vitet 80? Si arritët të afitonit bursën edhe sa ka zgjatur qëndrimin Toskanë? Ju flisit italisht, profesor, e para? Nuk flisja italisht, as i fjalë. Kisha kalu 2-3 kurset të anglishtes, edhe në shkollë u bënde gjuhë anglisht, po, dhe kontakti i pare erdi në rezultatet. Pra, ekipi të rive të Partizanit arriti në ato nivele, sa mas një viti, 80-ën e mora onë, në 81-82-shit, ne mas 16 vite, ekipi Partizanit shpallat kampion. Me të rritë. Pra, ndikoj, do më thënë, rezultate e skuadrë ndikuan shumë në krijimin e personalitetit tim dhe të hapjes ndaj horizontet të futbolit në shkallë më të lartë. Në këtë kohë, drejton të federatën me Di Bushati dhe me atë disa shokve të mi që më rinin shumë afër,
e ndiqin ekipin e Partizanit, jo vetëm këtu, dhe në përrethe. E ftoni thotë, hajde shiko ekipin e trimit Partizanit, se është bërë një ekip shumë e mirë dhe këtej, dhe aty është një trajner që po punon shumë mirë. Dhe në një ndeshje të tillë vjen me diu, e shikon ndeshjen, i pëlqeu shumë ekipi, puna, dhe si duket ai moment i ngeli në kujtesë. Dhe kur erdhi rasti që kërkoheshin tre bursa për të shkuar në Itali, edhe për lloje të ndryshme studimi, jo vetëm për futbollin, me diu bëri këtë që me njohje e tij i fitoi këto tre bursa, janë gjithi, i mori për vete. I mori gjitha futbolli bursa. I mori gjitha futbolli, e bëri gjë shumë të mirë. Dhe pa dyshim që ai edhe na ndikimet e tjerëve, dhe e curi e ekipin, e kishe vendosë që Filani, Agron Sula, Zan Ragami, janë tre trajnjerë të ri me perspektivë të cilë du të shkojnë dhe të mësojnë dhe të profesionohen. Edhe shpërndarje mirë geografike, veri që po, ndër jugë, po, po, po të ngjeti atë njërë jugë. Profesor, si ishte qëndrimi në Korçano, është afërsitë Firenzës, mos gaboj. Në Firenzë, është në Toskanë. Si ishte qëndrimi atë? Sa kohë zgjati? Kjo punë. Aty kursi, shiko, kursi ishte një vjeçar. Një kursi ishte një mujor që bëshe praktika, studimi e tjera tjera, në Korçano, dhe pastaj të jeshin ato aplikimet se si edhe çfarë duhet të përgatitesh për temën. Që të bëshe. Të në diplomës, po, si që quhet një dalisë. Po, edhe, masi mbaroshe kursin, ne duhet gjeshim pa tjetër ekip. Mendimin e ambasadës tonë në Romë, u kërkua që ku mund të pozicionoheshim në ekipet e Romës, që mos kishim dhe argjime, të lëvizim. Të ishim afër. Edhe të ishim dhe afër dhe të kontroluar, do të thamë, për punën tonë. U caktuam në disa ekipe, unë zjolla Lodigjani që vete e klubi shumë i mirë dhe është nga më të rëndësishme në Romë për përgatitjen e talenteve të reja. Ishte njësoj si një shkollë futboli të rëtua me ekipe dhe me trajnjerë. Ajo më dimoj shumë mua, sepse unë jofta dhe me metodikën dhe me specifikën e të rive që... Cile ishte skema për e para pëlqyre italianë me natë kohë? Ose rështimi taktik të 3-5-2 ka dhe të dhe këtë mua dhejtë. Që është ishe shumë, do më dhënë, më dominon dhe 4-4-2-shi, dhe më vonë u aplikua dhe 3-5-2-shi, më vonë u aplikua dhe 3-5-2-shi. Por zakonisht, të gjitha ekipit dhe njana, kishin 4-4-2, ose në jere dhe 5-4-1. Profesor, kur u këtyjet Shqipëri më pasë? Më këthyre mas një vit e gjysë. Një vit e gjysë, pa u këthyre as një herë gjatë gjithi një vit e gjysë? Jo, jena këthyre, po, jo, jena këthyre një herë për pushimet e dimrit, për vit në ri, dhe jema një herë jena këthyre, si jena këthyre më. Me diplomën gjemë të Korçano, kur ju thanë Neptun Bajko, je trajneri Partizanit, si ndodhi? I ekipit parë në Caradhe? Ne nuk morëm do diplomë, të ndrejtë, ne morëm një njohje që duesh paraqitë federata, sepse ata kishin rregull që në qoftë se do të jepshin licencën, do ishte trajner. Trajnoja në Itali. Gjithan ne, po, një vesh në gjithë vendet. Edhe një herë si më the, kur e morë drejtimin e Partizanit, aty ku e kemi dhe interesin më të madh skuadrës së parë. Drejtimin e Partizanit unë e mora në vitin 1985. Ka pasur shumë dollira, sepse me di pushatë që ishte kryetari federatës, kërkonte që ne të kalonim direkt në federatë, sepse unë e bëra investimit, unë i qova. Duhet kontriboni për ekipet kombëtare. Duhet kontriboni për ekipet kombëtare. Në atë kohë ndërhyri Ministrinë e Mbrojtjes, është kuadri jon, është oficer, prandaj në takon neve, sepse në përmjet Partizanit do japi kontribut edhe për ekipi kombëtare. Dhe ashtu ndodhi faktikisht. Ashtu ndodhi, ashtu vendos. Po. Ishte shumë e vështirë, me thënë të drejtën, që të drejtosh ekipin e Partizanit në ato momente. Edhe sa do njohuri të kesh teorike, dhe sa do
njohuri të kesh në aspektin e kulturës futbolistike, ajo që të mungon dhe që është më e rëndësishme është përvoja. Isha një trajner i ri, pa përvojë fare në kampionatin shqiptar, vetëm duke ndjekur në përshkallë të stadiumit, dhe një ditë të bukur me ekipin e Partizanit, dhe dalësh në fushë. Pra, unë fillova të bëj ndryshimet, domethënë duke u nisur gjithmonë ato që kisha mësuar dhe në përshtatje dhe me ekipin, me lojtarët që kisha në dispozicion. Por mendoj se ti je ndonjëherë ti je përpara në kohë nuk është se të sjell rezultat. Pra edhe dështon. Dhe këtë e kuptova shumë mirë me ndeshjen me Tiranën, 7 nëntorin, kur një ndeshje nga më të bukur dhe më të mirat që mund të këtë bërë ekipi dhe unë në futbol, ajo ndeshje ka qenë 7-3, kur Tirana fitoi 7-3 kundër nesh, dhe ka pasur të dy aspektet. Aspekti i parë ishte psikologjik, që unë, një trajner i ri, që vjen nga Coverciano i Italisë, etjera, etjera. Pritshmëritë më dha. Pritshmëritë më dha, dhe tashti ndodhë disfat e tjil, e të mërshme për Partizani, 7-3 nuk është një umje, do si do. 1-0, po. 1-0, 2-1, nuk është 7-3, është që aty është bërë nami, kurse në realitet, loja, ajo, balafaqimi, ishte, herë ne ishim superiorë në atyre, dhe herë ata ishim superiorë. Por, ekipi Tiranë, duke qenë një ekip më profesionistë, më me përvojë, dinte të gjithë situatat, sidomos brenda zonës së Repsisë, kurse ne nxitoheshim, do të thonë janë humbur shumë gola atë ndeshje, janë bërë shumë gola, po edhe janë humbur shumë gola. Ne na nxitimi, kurse ata na pjekuria arrinin të realizonin. Mas ti kësaj disfate, unë e kam menduar të rrejqem. Dhe dy ditë nuk jam paraqit në klub, edhe pse më vinin kërkesa na tifozët të ndryshëm, në shokët e mi që i kësha dhe që ore që bën këshu, nuk ka në gjë, do të ndodhe në futbol. Tre pik janë, dy aso kohë. Do të në vujt e shumë të marë, duke menduar që të marë vendimi që të hejtë dorë njëre mirë, se ajo ishte hejtë dorë njëre mirë, s'kishe ku të koshe më, do më reshe me... Me pun tjera. Me pun tjera do vëshe kapelën kokë, do ishe në repartë, është në rakë, aty do vëshe punës i gjithë tjerët, oficerët e tjerë. Ka qenë ndima... Së pari i jetë, ka qenë ndima jasë zakonshme e familjes, do më thënë, e gruas. Që në këto aspekte luaj një rol jasë zakonisht të rëndësishë. Pra inkurimi e saj dhe ajo mëndje letësia që kanë gratë, që një problem kaq të rëndë që mendoja unë. Bot kuptimin tonë. Bot kuptimin tonë. Ajo ta spërthejnë dhe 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 që ka më s'ka si gjë. Dhe më thënë, ishte kaq naive. Me top ke lujtë fund funit. Ishte kaq naive sa ati. Edhe thonë, e aprovoje, po edhe unë mërzit se edhe akoma në tevë. Më qapte të kjo, do dhe se me ndonë kur futbolin kështu. Profesor, të ditë e lumë dura dhe shkojmë tani. Kur ai Partizan e kapi kulmin, edhe parametrat ideal sipas bot kuptimin tuaj sportiv, sepse shumë tifoz, domethënë baba im në atë kohë ka pasur moshën time sot, edhe atë sezonin e 87-s, kur shumë tifoz të atij brezit asaj moshe, me marrin si Partizanin ideal. Tani ndoshta edhe nga që kanë qenë të rinë atë kohë dhe kanë përjetim pak vetjak, edhe ju lejohet mos të jenë shumë objektiv, po kur e arriti kulmin e ekip? Atë shikoj. Tifozët pavarësis në e që kanë emri tifoz dhe e mbedet, por din të vlerësojnë shumë mirë, shu që ata atë periud e kam vlerësuar dhe e vlerësojnë akoma, dhe kam shumë njerëz që më takojnë dhe e vlerësojnë ata ekip si një nga ekipet më të mira që ka pas pa, si një nga, se në plejadat të caktuar, Partizani gjithmonë ka pas ekipe madhështore, legjendë. Kurse në periudën, do më thënë, në 80-ës deri në 90-ës, ishte një nga ekipet më të mira që ka pas Partizani. Me lojtarë shumë të mirë, me organizim shumë të mirë, dhe ajo që ishte
më e rëndësishme, ne nuk kishim sportdash ose tifoza vetëm Tiranë. Pra, nuk ishte La Praka edhe kombinati që mbushin stadiumin. Por në çdo rreth që të shkonim, në çdo qytet që pavarësisht se ishin kundështarët tanë ata, e përqen dhe adhuronin Partizanin. Mirë, duhet të bëj pyetjen disi më direkte. Kur nisi ai ekip ta mund të Tiranën, profesor? A 86-87 ka qenë. Atëherë kur unë kuptova një gjë, dy konkluzione kam nxjerr në humbja 7-3 me Tiranë. Konkluzioni i parë që gabimet që bëm ne gjatë lojës. Dhe i analizojsha me logjikën time, po gjithmonë jo i sakt. Konkluzioni i dytë ka qenë kjo, që kur dilte trajneri i Tiranës e Versheo, kur dilte në stadiumi, e rethoshin, nuk them qindra, po 20-50 njerës që e inkurajonin, e përqafonin, dilte trajneri i Partizanit dhe aty e prisin 4-5 shok dhe 2 vlezit, që ishin si të vetmuar aty i largë, që mos prishin Terezin. Thash me vetët time, një nga arritit që du të bëjë unë është që kjo gjë që i ndodhë me Tiranë të ndodhë me Partizanit. Dhe ashtu ndodhë. Dhe e dyta, konkluzioni në aspektin sportiv. Tirana ishte dhe realizon dhe shumë gola me kokë. Pra kishin një mënyrë loje të tilë që shfrytëzonin edhe Mingën edhe Agustin Kollën, ku mbrojtësi i teatrit Milan Baçi, na mezi fushës, se jo të dalësh fundore dhe të bërë, që është e rrezikshme, nuk diskutohet. Po, na mezi fushës, Arkonte dhe ata të dy, o do bërin gol, ose krijonin shqetësim, ose raste për gol. Pra, në aspektin sportiv duhet mërësha këtë mas. Dhe unë e mora. Emrat e mbrojtësve tam? Edhe e bëra me Ocelin, Arjan Ahmetin, Skënder Gegen, Besnik Bilalin, dhe në fund fare, ajo që ishte befasuse për gjithë, ishte Fatmira Sanpapa para kësaj katë shëmbrojtje. Pra, në aspektin kur Tirana do luante me krosime, unë kisha 5 lojtarë, Arjan Ahmeti shkëllqyshi me kokë, së në Gega i mirë, shumë mirë me kokë. Në ando të cedi ishte me defekt, po ishte strupin. Po, Besnik Bilalin po ashtu, u vendosë dhe Fatmira Sanpapa, dhe kjo mundësi e artë që kishte Tirana, që kishte një jetë tërë që aplikon dhe një mënyrë loje të tirë, aty ju ndërprer burimi. Dhe kur ndërpritet burimi, atëre fiton dhe ndeshe. Profesor, ne nuk e kemi parë fatkesisht edhe Partizan për shkak të moshës, po tani Neptun Bajko i ri që ka pasur qejf futbolin brazilian, po i Partizan krijues, cilët letarë kishte? Kishte disa aspekte të tila, por jo. Cilët letarë kishte për para Partizanit që shënonin golat, kër mbrapa mbronte kjo 4-5, për para ku shënonte? Kishte letarë interesant që i bashkonte e para teknika dhe lishmëria në veprimet sulmuese. Dhe në këta aspekt duhet veçoj Ulli Shenon dhe Kaçaçin. Pra që ishin letarë me cilësi shumë të mira, teknike dhe individuale. Pastaj, duke qenë se ekipi dhe sulmi donë të furnizohesh me pasimet të sakta, pasime në kone e dur, në vënd e dur, në mrapa kisha Ledio Panën, i cili kontrolonte dhe niste aksionet. Ardhe e Bledar Kollës dhe Lefter Milos e përforcoj mes në fushës me lojtarë të fuqishëm, të tipit shumë agresiv, do më thënë, edhe rriti shumë shpejtësin e manovrës edhe forcën. Pra këto ishin disa elementë se të shi edhe harrohen disa gjëra. Knajsi, profe, që i dëgjojmë. 16 shtator 1987, Partizani në Kupën e Evropës, sot Champions, përfaqëson Shqipërinë kundër Benficës në Lisbonë. Çfarë ndodhi atë mbrëmje, profe? Shikon, nëse do ke ka një njollë në futbollin evropian, ajo ndeshje është njollë e futbollit evropian dhe drejtuese të Evropës. Unë e them me bindje plot këtë dhe edhe tashti e kam të ngulitur në tru se sa kemi vujt ne, do më në ndikimi i futbolit të malë, edhe një shteti, do shta jo shumë mapa, i futbolit të malë
ndaj një futbolli si Shqipëria që nuk njiveshe në arenën ndërkombëtare. Pra të gjitha ato skenat që për të mposhtur një ekip u përdorën në atë mbrëmje. Derisa edhe vetë gazetat portugeze dorën me ditë që stadiumi u flakërua në kartonat e kuq, do më dhënë 4 kartonat e kuq, të luaj ekipi me 7 lojtarë, të luaj ekipi duke përballuar atë Portugali që atë Benfica, që ishte jo vetëm me lojtarë portugez, po ishte me brazilian, të ekipit kontratë Brazilit. Pra një ekip shumë i mirë që atë vit e Curia Diçkoj doli kampion e Evropës. Pra, unë do të quaj një njën të erët, por nuk ka kusht mërë të ashti për ta rizbuluar, se ta të nëzjesht dhe njërë në padrën, pa drejtsin që është bërë një ekipit vogël, një futboli që ne ishim ekipi malë, po ekipi vogël në i vëndi vogël, e them në këtë kuptim. Pra, aty lojtarët tanë ka lujtur dhe janë admiruar jashtë mase. Si në kohën kur luaja futbol në Torino, që gjysmë e stadionit ishin Juventin dhe nga përkrahen ne dhe lojtarët ne thoshim, ore jemi në stadion Qemal Mustafa, apo jemi në Itali, a nuk kishte diferencë fare. Po ashtu dhe atje, do më thënë, tifozat e Sportingut, Sportingu Lisbonës, skuadra rivale në qytet. Ishte komplet me ne dhe i thoshi jashtë arbitri, duhet të ofendu, etj. Legu, unë e them kështu se s'kan që të mbejmë, po Legu bën çdo gjë, dhe atë natë ka vendos Legu. Profesor, pse ndikoj edhe në aspekt, në arenën kombëtare, do më dhe pse ndikoj edhe në Shqipëri më pas ajo mbrëmje e Lisbonës, pas i është dënuar për të mos luajtur më pas. Ndikoj, shiko, ndikoj, të ashti ka probleme sa dush futbolli, ashtu si që ka ambicje në çdo aspekt, në çdo profesion, edhe ka dhe në futbol, po. Ka dhe në futbol dhe mund tjetë dhe më spikatur ose edhe më dredharake. Ajo, pra këtu janë pasojat e një veprimit të tillë, do të thënë, jo të pasë, jo profesional, ndaj një ekipit futbolit, dhe pasojat që vinë mrapa, janë rrëdhoj e kësaj gjë. Pra, të gjitha gjërat të qojnë të ndeshja e Benficës, dhe këtu, për mendimin tim, unë e kam thonë dhe atere, po në mbledhje të ngushta, do më thënë në mbledhje kur në thrisin në analizat të ngushta, që ne nuk kemi ditur, ju nuk keni ditur të mbroni ekip në Partizanit. Ju nuk keni ditur të vëni në vënd dignitetin e një ekipi ka i të malë. Pra, lërit aspektet e tja, por ku shteti jotë, si shma tha një gazetarë francesë, mirë më mirë UEFA, po që shteti pse nuk ju mbron juve, tha. Po për kundë zë ju dënon. Pra, gjithë esenca e këti sa ngjarje është kjo. Kur një gazetari uaj që vide në demokracia, në tha këtë gjë, atëre ne du të kuptonim se ku ishim. Profesor, vitet 90 më pas, ndronë sistemi politik, ka probleme me infrastrukturën, me grumbullimin e lojtarëve, me gjetjen e tyre, me spikatin e talenteve, trinë që ikin, do më të është kontekst e krejt tjetër social. Juftojnë të merë një drejtimin e kombëtares madhe. Qëfar nderi është edhe qëfar përgjësie për një njeri të Republikës Shqipërisë që bëhet trajneri i kombëtares? Sepse ne jemi 3 milion, nuk e di, 3 milion trajnerë, por që kur e merë me detyrë është tjetër gjë. Ashtë nuk du zgjatëm të rrethanat se si u vendosë emrin për të përfaqësuar ekipi kombëtar si trajneri i kombëtares. Por nuk di si ta shpjegoj sepse jeta edhe ta jep një gjë, po ti vetë nuk di si ta shpjegosh që ti thuash të tjerë që po, ishte kjo arsye, kjo, dhe ndodhi. Doli, u bëra më caktuar se s'kishin nga Jamanin. Jo, nuk ishin këto. Bile ka pas debate shumë të forta, ka pas debate që pse ky,
qa ka bërë ky më tepër se ne përpunojmë, a ishë pushim në këtë periud, e tjera, e tjera. Por vendosmëria, do më thënë, se gjithmonë ne në shumicën e rasteve politikën nuk e kemi qejf, e kritikojmë. Ha? Por pa politikë nuk ka asgjë, dhe nuk bëhet dot asgjë. Dhe në këtë aspekt, edhe unë them që një politikan që e njef një mirë një fushë caktuar, si që ishte Aleksandr Meksi, që ishte tifozi Partizanit, shumë i madh, po njohë si mirë i futbolit, kur i erdhi një si të thosh një vendim propozim i tillë që ore ju dash më erdhi një vendim po filani kështu kështu po edhe për një herë vista arsisë se pastaj u bë mbledhja e bordit e sekretariatit që duhet të zgjidhesh me vota e me të tjerë. Një pyetje direkte profesor, sa i keni shijuar e para? Kur e mendoni sot atë periudhë 94-96 që keni qenë trener i kombëtarëve shqiptar ose përfaqësuesës asaj kohe? Sa i keni shijuar? Po. Janë dy gjëra. Sa e keni vuajtur? Shumë të rëndësishme për njeriu. E para, që në brëndësi, ndjen një gëzim të jashtëzakonshëm dhe vlerësim. Pra, je caktuar ta një ekipit kombëtar. S'është gjë e vogël. Pak njerëz e kanë privilegje, patjetër. Privilegje që drejtojnë ekipin kombëtar. Dhe e dyta e më njëjshme është kjo, përgjegjësia. Sepse ne jemi rritur dhe edukuar me përgjegjësinë. Ne jemi rritur dhe edukuar pavarësisht si ishte regjimi, pavarësisht sistemi. Por në aspektin edukativ, në aspektin e përgjegjshmërisë, në aspektin e kryerjes me devotshmëri të detyrës, ne i kishim cilësi, i kishim vlera dhe nuk shmangeshim dot në këto. Pra në këtë aspekt e kam ndjerë shumë dot. E dyta ishte kjo që nuk kisha kohë përgatitje. Pra, u zgjodha në fund të kampionatit dhe në fillim të shtatorit unë do të kryja ndeshjen e parë me ekipin kombëtar në Wales. Nuk disha asnjë gjë si aktivizoheshin, sa aktivizoheshin, lojtarë, informacionet e kishim të dobta, telefonat nuk janë si tashti që çdo gjë është automatike, është në sekond. I kishim shumë vështirësi të mëdha, me thënë drejtë. Por në vështirësi të mëdha lehtësohesh kur gjen kolektiv shumë të mirë, kur gjen njerëz që po janë pa aq përkushtuar për suksesin tënd, sepse edhe në futboll jo të gjithë, domethënë, dëshirojnë të kesh sukses, se ambicjet, dëshirat, ato klanet që mund të ashtu, secili mendon pra për sa vetë. Por ne ishim një, si me thënë, një federatë e tillë. Grupi afërt i punës, profe, në ato vite, kush u ka ndihmuar si në aspektin e punës? Në aspektin e burokracive, shkresave, domethënë, Gjegjitaka ishte numri 1-shi. Në aspektin... Njeri u cili të kërkua ndihmë të partizanit të rive vite më herë. Atje gjithmonë ka qenë. Në aspektin e kontakte dhe të njohës me të zhvillime në UEFA, se si, ishte Ed Dervishi. Librin e cilit e kemi dhe këtu... Ishte i prerë. Ishte i prerë, ka bërë një punë të jashtëzakonshme, bravo e qoftë, një djalë i ri me kulturë. Dhe domethënia është që gjithmonë brezi jonë, domethënë, e kena pas si jo përcaktuese mësimi gjuhëve tuaja. Pra, je i mangët në qofë se në aspektin futbolistisht do kesh takime me... Në qofë se nuk ditë komunikosh. Në qofë se nuk komunikon, është problem shumë i madhë. E qartë. Profe, deshja më e bukur, ju keni ju një histori edhe për të parën fitore, zyrtare, jashtë fushat, dhe me Mod David që është e 7 qershorit 1995, një 3-2, po kulmi i përjetimeve më të larta emocionale. Kulmi i përjetimeve është me Gjermani, nuk diskutohet fare. Dhe në një ashtu aspekt çik më se varet edhe na ecuria e ekipit edhe Bullgaria e asaj kohe. 1-1 me Bullgarinë. 1-1 me Bullgarinë. Dhe atje kena luajtur shumë mirë, pavarësisht se nuk merrën shumë lojtar në ata që desha unë. Po dy ndeshjet me Gjermaninë kanë qenë madhështore dhe ne ngelen ashtu. Kush ka filmime,
na jo në ato dy neshet, është mirë t'ja shpalosi i herë ekipit të tanishim kombëtar për të parë që edhe atëherë është luajt futboll, dhe atëherë ka pas lojtarë talentuar, dhe atëherë kishte skemat të ndërtuara shumë mirë, dhe atëherë e donim ekipin kombëtar, sepse në Gjermani, Kazakhstan, ishim mbi 5.000 shqiptar me daule, në 95 në bëhet fjallë. Se tani po emocionohem dhe vetë. Tashti, po ti jenë këto dhe ti shfaqin, edukojnë brezën e ri, jo për gjëse, neve qishim me morëm nga futbolli. Ju profesor përmendët filmimet, edhe te filmimi i golit traklit, e golit spektakolare të Kazakhstanit, është një burrë me fund bardha që feston fort, edhe në këtë bajku. Për jetimet e juaja, profet, në atë ndeshje. Edhe si keni pasur marrëdhënie me Raklin, se ai goli atje kundër Gjermanisë, ky goli këtu kundër Bullgarisë, çfarë sulmuesi ka qenë për ju si trajner? Ka qenë një jo vetëm sulmuesi mirë. Çfarë lojtari? Çfarë djali? Jo vetëm sulmuesi mirë, jo vetëm me cilësi dhe zdrëveci dhe shpejtësi shumë të mira, po ka qenë shumë inteligent. Dhe me Raklin, duhet me ndohesh e mirë kur hyrje në biset, sepse kundështimit ose aprovimit e ti ishin përcaktuse. Kishte njohje shumë të mirë, dhe ishte shumë e vështirë që në qofë se ti i thoshe i diçka që nuk qëndronte, dhe i të kundështohen, nuk e zgjidhje dot. Një, kjo ishte vështirësia. E dyta, si në çdo ekip futbolli, sidomos në kohën tonë, kur ke dy lojtarë shumë të mirë dhe njëri është na vlora, dhe tjetri është, nuk e di nga është Ragna Kavaja. Nga Kavaja, kjo nga vlora duhet jetë Sokol Kusha tani, nuk e di, pasi po flasit për repartin e sumit. Po, Sokol Kusha. Dhe e lidh me ndeshjen me Moldavinë dhe pastaj me këto tjerët. Se Sokolin se kisha në Gjermani, të bëje bashkë në një mendim dhe që të vepronin lirëshëm të dy në gjatë lojës, ishte e komplikuar. Ishte e pamundur. Pra, o njeri do bënte atë që i thoshte mendja e ti dhe që mendonte se e bënte shumë mirë, edhe tjetër mendonte po atë gjë që do ta bëj kështu se kjo është më e mirë dhe ka marrë fund, nuk duhet diskutim. Pra, kjo ishte, dhe më ka dash, do më thënë, të përdorja gjithë artin tim të mësimit psikologjik dhe moral, që të dy bashkë këta të bashkëvepronin të pak të në lojë. Për të mirë në ekipit, do. Profesor, ju ka ndihmuar, pyetje pak naive kjo, në drejtimin e ekipit kombëtar, edhe mekanizmat e grupit, a ju ka ndihmuar ai boshti futbolistëve që kishit drejtuar më herët e Partizani? Shiko, tendenca e çdo trajneri është të bashkëpunoj me ata që i njeh më mirë dhe që i ka pasur edhe pranë vetes tij. Është një kriter. Kriteri dytë është që të zgjidhë ata lojtarë të cilët në ekipet e tyre, sado që janë quajtur ekipe të vogla, por kanë luajtur futboll të madh, siç ishte luftari i Gjirokastrës, atëherë ishte detyruar që Bellajn dhe Xhumën ta mërshë në ekip, më vonë erdi dhe Haxhi e te që u bënë lojtarë shumë të mirë. Banu i Lushnjës. Banu në Kajsër ju vete, po s'ka gjë. Profesor, duhet t'ju pyesja pak edhe për një ngjarje që është përfolur rreth uniformave të lojtarëve në Gjermani, në Kazakhstan. Ka pasur vështirësi atë ndeshje me bazën materiale, është përdorur bluza e Freiburgut apo si është ajo historia? Jo, vështirësi nuk ka pasur, por gjithmonë kur je para një ndeshje të tillë, kur presidenti i futbollit Brown, duket se si Brown e kishte ai, i thotë presidentit të futbollit të derit tonin, i thotë në banket një ditë para ndeshjes që shiko, nëse nuk shpëtoni do të pa 10 gola, sepse na keni nxjerr ujë e zi në Tiranë. Po ishte fusha e keq e Tiranës na që e nxori. Nesër jemi pa mëshirë ndaj jush. Dhe të kesh të ide, se e disha vetëm unë, edhe i do hitaj. Asi tjetër, e në i tha neve që aman quna, thuj quna të shtërngove, se këta janë tërbu kejta, nuk du në tha më të shaka me ne. Edhe në këtë psikologi, në këtë nëzitim, dikush do haronte
uniformë, se një çantë që ishin uniformat. Dhe kështu na ndodhe dhe ne, do në mes në rrugës, ku po niseshim për ndeshje, dhe mas 20 minuta fillon të nxemja, ndalon autobusi dhe thot që ore janë arruar matet dhe fanela një, niset një, me, nuk e di kush është nisë me makinë, ka shku në hotel, që të gjej ato, ne shku në stadion dhe ku shku në stadion, e që faqem të dhe, që, orë këshu këshu nga ka ndohë dhe ata për një herë në ndimuar në sona. Edhe keni luajtur pastaj me fanelat e Freiburgut? Jo, nuk ka qenë zëvendësuese. Zëvendësuese ishin ato, po vetëm të mbatit duket se ka qenë ishte problemi. Shkojmë në vitet 2000, profesor, Partizani ka një presidencë të re, është Albert Gjani, ju keni kontribuar edhe në formimin e ekipit, edhe keni drejtuar në fillimin e viteve 2000 klubin tuaj zemrës, klubin mëmë. Si ka qenë ajo përvojë, ndryshimi e epokave, edhe konteksti, si e konsideroni tani në këtë kohë atë pjesë të drejtimit të Partizanit? Qiko, me thënë drejten, fillimia e asaj periudhe ka qenë një vështirë në aspektin e si tush të se si do të manëgjohesh ekipi, si do të drejtohesh ekipi, dhe kush e kishte rolin kryesor, dhe kush do vendoste për të ardhmen e ekipit. Në këtë aspekt, Albert Gjani ishte kreti veçanë në gjithë tjera, sepse a i kuptoj një gjë, që të kesh një ekip të malë, du të kesh shumë lekë. Që të kesh shumë lekë, nuk du të jargjosh me futbolist edhe në nivelin mesatar, po të jargjosh për futbolist me cilësor. Në këtë aspekt, a i mori veprimin e papritu, do në që ne shkua në Brazil për të zjedhë lojtar, Brazilian dhe ungella këshu, tash, për që lojtarë do s'jedhim në Brazil, më jenë vetë ti, tash, do vim Brazilian, Shqipëri, a i bëndon ti i qëtë til, qëketi, ta do t'i s'jedhë lurë, më su po merak, edhe shkua, pavarësi se ne në pritën shumë mirë, sidomos të klubi Santos, në pritën shumë mirë, dodit në ndimonin, po ku i bëm kërkesë, tha, qatë lojtarës doni, dhe Berti me atë naivitetin dhe mos njojën e futbolit, i tha, ne duhem një lojtarë, tha, që këto, për masa këto gjënërat, tjetë ka që vjeqër, i tha, i shiko, tha, në listën që ishte i blok ka që i malë, Regjistër i malë, dhe nëzorja i ta. Dhe kjo, tha, dhe të regoj listën e partë të Santosit, dhe në fund fare që ishin ato rezervat, i fundit fare bënde 180.000 euro, ose dolari, në kostë e ti. Dhe këto tha është viza, mas kësaj tha vinë ekipe që janë pilav dhe fasule, po dhe aty mund të gjesh në ta shumë mirë. Cicor, pa dhe. Do më thënë, a i nga të regoj që shkonit e ka jo lagja, që janë ekipe të e këtyre moshave dhe që janë të... Si e gjetë edhe Abilion, profesor, është pytja? Jo, Abilion nuk, da gjetë ja ide. Edhe këta të tjetë i zgjodhe, me disi i zgjodhe, ne shkuam në ndeshjet caktuar të ekipet të rive, edhe shikonim, edhe në qofë se nga përqende një, të shim, këtë e duam. Sa kontaktoj? Edhe mërshim emrin bi emrin, bërim takime dhe... Edhe kështu u vendosë, merë njëri aty me në vënd që të mërëshin, do më thënë, dhe të cilni qofte dhe një lojtarës, do në diku profesionist, ne zjodhëm një 10 quna, na mosha 13 deri 16-17 vjeqë, që kishin të dhënë atë mirë, me thënë drejta, në? Pa ato duheshin të bërë. Po, kishë edhe siklete me lejet e punë, ato, se... I regullum ato, u regullum gjithë ato, pa ato duheshin të bërë. Në nga blenin që të ishin të gacën për ndimuar ekipin. Pra, edhe në këta aspekt, të nëzitosh nuk të thotë që ke gjithmonë drejtë. Edhe ne nëzituam të aspekt. Po ama, u hapë dhe një rrugë, që se kësha hapë asë një tjetër, që duheshin marrë dhe lojtarë të huaj, duheshin bërë dhe këto veprime për të ngritur nivelin e futbolit. E konsideroni një pengë mos fitimin e titullit në ato vite? Shiko, na i herë titulli superior dhe se kategorisë parë, ka shumë vlera, nuk diskutohet. Por na i herë ka vlerë
kur ngjitesh për dhe kategori e parë, se ne kena qenë dhe kategorin e dytë, dhe kur ngjitëm, ishte një gësim jashtë zakonshëm, se ngelesht e dytë are dhe t'ikin vitet e me zin ndërton, pra, mu peng nuk është se më kanë gjenë një diçka atyllë, jam gësu me atë kalim të na kategori e dytë. Rikëthimin dhe kategori në më të mirë. Rikëthimin në më të mirë, penje e sikur të kemë, nuk kam që të bëjt ashe e që të temë, që është më mirë që më sti për mund fare. Një lojtari asaj kohë, më përfajsue si Partizanit asaj periudhe, faktikisht Ardit Beqiri, dhe kemi pasur bisedë tu dhe është prerur që trajneri që ma bërja të hapin cilësor, dhe që fillova të mendoj dhe cilëm si profesionist, Ardit Beqiri, dhe thasë që ishte profesor në Neptun Bajko. Që lojtari ishte Beqiri, profe, në syrin teknik? Qiko, Ardit i ka drejt, po për ndryshimin. Për ndryshimin e parë unë e bëra në vitin 85-86, kur mora shumë më herët ekipin për herë të parë. Ndryshimi që bëra me Partizanin e tyre viteve, ishte që t'i lesha më tepër liri veprimi aftësive të tyre. Por kjo nuk do të thoshte që t'i ishe edhe t'kaloje, do më thënë, t'sa që të tuje si lojtarë. Pra, Ardit Beqiri, djali shkëlqyer, futbollist shumë i mirë, futbollist që jepte shpirtin për ekipin dhe për lojën. Ka pas cilësi të rralla. Pavarësisht se shpeshherë me nxitimin e tij, me atë dëshirën jashtëmundësive për të dhënë maksimum, bënte edhe në një gabim ose në një sjellje të nxituar. E merrte ndonjë të kuq herë pas here. Profesor, kur e vendosit përfundimisht të rreqen nga trajnimi? Unë se kam vendosur akoma se shofë ëndra sigur... Sigur të rrasin se ishë? Sigur të rrasin, sigur mora në i ekip. Dhe sa zgjohë atër e të e vikë, për që më duhet në trajnjën dhe mu më. Dy tre lojtarë që do të dëshironi të kishit për herën skuadër, edhe pse nga gjithë karriera juaj si trajner. Me pëtu Bajko, nëse do marrë një ekip dhe do këto tre lojtarë nga karriera e ti, cilët janë? Pelat Musta. Një. E qëmë 5 profe se keni drejtuar shumë vide, edhe keni pasu shumë cilësi në dispozicion. Musta. Pse Musta? Musta është Musta, lehet. Kaq. Ta shti, dy që i kam dashu shumë, edhe që i vlerësoja shumë, nuk janë më në këtë jetë. Nështë janë Ahmeti dhe Lefter Milo. Një mbrojtë dhe një sulmues krahu. Një mesfushor krahu, do më me t'i parasur Musa. Mund të dhe në pikpamit të inteligencës dhe mbështetjes që mund t'i ashtu afroj e ekipi është Nergega. 4. Julisheu në thash? Apo jo, e thash për fund? E lam për fund. Julisheu është i pandarë. Me këtë 5 e prove fitohet gjdo kalqetu në Tiranë, nëse duhet. Asë di për kalqetu. Kalqetu ka reglo tjera. Profe, nga lojtarët që ke pasur, cili është bërë trajneri më i mirë, si pas gjykimit tuaj? Apo është vështirë ta ndash këtë? Shiko, jo, kam ty, është prapë që ndronë së nërgjega. Që fitohet titullin e Partizanit. Nuk fitohet asë gjipa merit. Absolutisht, jo. Dhe shumë interesant është Belaj. Arjan Belaj, po, që të një është të dyris. Unë e ndjek në rezultate dhe më bëhet shumë qefi, më bëhet shumë qefi që a i ka suksese. Më kujtohet profet e klubi vjetër i Partizanit e 21-shi, rruga Frosina Plagu. 21. Ju pa të temëruar zonës trajner një sezon mos ga bëj Ilir Shullun edhe Ledio Panun. Do sa ga bëhem për Ledion, po që Ilir Shullun e keni pasur në dimas. O Ilir, e pyës një ju. A i praktiku të ato korënë? Pa më profesor kemi bëjë 100 copë, edhe 100 tjera. Miqtë më të mirë, profesor, që keni njohër në futbol. Që i konsideroni ende miqtë afërt? Jam i njohës për gjitha ta që më kanë mbështetur mua. Edhe pavarësi se janë, të ashtik kanë ngel pak, por janë shumë të vyër. Do më thënë, të ndimohesh në një drejtim caktuar të jetës dhe të kesh mbështetjen absolute të miqve të tu, në është gjëja më e madhe. Iq, vetëm mirënjohje kam.
Partizani çfarë është për ju? A diti që kur ajo bindja dhe formimi në mosh të vogël është më e thellë se çdo gjë tjetër, zë? Se mund të jesh, për shumë, mund të jesh 2-3 vjeç, 5 vjeç, 7 vjeç edhe ke një diçka. Po mund të jesh edhe 12-15 vjeç. Jo, më e thella dhe më e mira është ajo e moshës 5-7 vjeç. Që atëherë për mua ka qenë Partizani. Dhe atë, ajo ty ngeli. Profesor, ju falenderoj shumë për gjithë kohën që në akustuat dhe nderi madhë që ndam të tryje si bashkëbiseduese. Jo, mërë, jo nderi nuk është fare, por e di si është puna, kur vjen një moshë, unë se mendoja kur, a edhe të ashti më remenën e e them, jo, më pritës, si jam, s'kam vajtë akoma 78, 79, do më dhe si jam plaku, po jo, pleqëria që ka shumë e keqe. Në rrasë se do bëjmë me pare, mi ishë dhe mi keshat pjesës tretë, dhe do na bjerë nderit, drejtojmë një skuadër futboli, trajnerin e kemi, profesor në këtu mbajkon. Po. Në gjithi me pak humor, profe. Po, je. Tashi, unë duhet të falenderoj juve, me thënë të drejtën, sepse përkushtoj një gjë të tillë, që nuk e di çfarë vlere mund të ketë në aspektin e jetës e si të thënë, ekonomik të uen kjo gjë që po bëni. Po është një vlerë kaq e madhe, sa unë se kam menduar dhe në dhënë që diçka e tillë vlen. E di pse, sepse shoh disa që se jam podcasti që bëjnë edhe të tjerë në këtë aspekt. Dhe unë kur ankohem, si mua ankohem dhe shumë të tjerë, të brezitim, që ore nuk ka filmime më të qofësh në Roboricin, ore nuk ka filmime të qofësh Refik Resmi si ka lujt, nuk ka filmime si ka lujt ekipi Partizanit në Hanoi, në Leipzig, nuk ka filmime dhe janë zhduku filmimet e ekipit kombëtar në Qemërstafa. Atëre, do të si çfarë vujtje të mërshme është dhe mohimi i historisë, do nuk zhvillohet historia me këto do humbje që ka i ka ndodhur do në kartotekës apo çaj turë arkivës. Arkivës do. Kurse këto tash ti duken si diçka e thjesht, po bëjmë diçka edhe ne plotësojmë një kohë që koha gjithmonë është e bleshme dhe është flori, po përpërsojmë një kohë dhe i përkushtojmë i kësaj. Po kjo do të ngelet dhe ju e ngelet, këtu është qari juaj, do më thënë, këtu është do më thënë ajo që mos i një dorë në kjo gjë. Falim dhe shumë, bro. Asi gjë, ta shi do pi i cigare se vdigja. Si që keni pjurin stoli. Po.